Se mbajmë ato djalin që tha, un kam qef të rregulloj këtë oborin e shtëpisë. Edhe kishte rregulluar, kishte mbjellca lula, bar aty ke shtëpia vet. Edhe çepanin. E mbajmë shumë mirë. Sa të rishë shumë kuriozitet Big Brother dhe për ne që. Unë mbaj mend sepse jo por sepse ishte djali i e mbaj mend të vogël se ka qenë djali e prioritetit në bar, okay. Prandaj kam po mbaj mend që ai ishte rregulluar komunitetin aty. Sa un kam qef të ndihmoj komunitetin dhe kishte rregulluar një qoshe kështu si me bar, kishte rrethuar, kishte rregulluar vet nga dritarja e shtëpisë vet. Pra, ky është një lloj modeli që i përket shoqërisë do të përfaqësojë diçka. Ndërsa partitë tona politike nuk janë më parti politike që përfaqësojnë gjë, kanë vetëm janë parti të kryetarëve. Ne kemi jo sistem politik partiak, po kemi sistem politik të kryetarëve. Dhe çdo kush që do të bëhet kandidat bën çdo akrobaci, pranon çdo lloj zvetnimi, vetëm që t'i hyjë në zemër kryetarit. Madje ky i Tallavas thotë, "Jo, kisha zemrën, e ka bërë dhe si moto."